që vdekjet dhe lindjet i përcakton Zoti. Dhe vdekja e tij është vetëm një ditë nga vdekja e Skënderbeut. Vetëm një ditë nga vdekja e të madhit Jusuf Gervalla, Kadrizekës dhe Bardosh Gervallës. Do thotë njerëzit e mdhari kanë vdekë në janarë. Unë personalisht po besoj edhe gjithë ju, kam edhe kolegë tjerë, Regja dhe ka kënu bashkë me ta, edhe me kam kënu ka herë, po unë jëmë rritë me kontë e Ibrahim Sejfës, jëmë rritë me kontë e Sefë në Gjallë, jëmë rritë me kontë e Osmanit. Dhe na gjithë jena rritë dhe çdo vargë i kongës tyne ka qenë mesazh dhe edukat e frunze për neve. Po i tërgoj brezit tri këto që janë, që Brahimi e Osmani e baci i merë që janë gjallë, kam kënu në detë ma të shtira të bombit dhe ti një moment kur një përfaqësus i policisë të atërshme të ishë Jugoslavisë, po më nëmë jam ndalu kongën bashkë në katun të amin në brinë, ishën të e kënu kongën e përdoj pibes. Edhe indjeri, e në zirë letër njëftimin në thakë kovësës në nxekë kush jena, që kua letër njëftimin më zdarës me zvim, ku të dush, po kongën nuk e nadi, kongën nuk e ndërprejnë. Nuk po e zjas, po pa e thonë dhe një diçka që e kam mrena, nuk mu i pa e thonë, me qënë se është familja prezente edhe bacime. Shteti Kosovës duhet ta ketë për turpë, për marre, për foqet zezë, që ju kalon pare e qiftit bujarë bukushit, e nuk i kalon një cendë për shërim Ibrahim Sejfës. Ibrahim Sejfa të pakten në dy vitet e fundit ka qenë gjendje shumë të rëndë shumë dhe cëllë, po dhe në gjendje shumë të rëndë ekonomije, që ka posë vështërsi edhe me kry vizitat, edhe me pje barna. Dhe shteti jonë nuk ka të tregu kur farë për kujdesje. Prandaj, si mesaj, për tri këtove, që këta njerës të nderojnë, po dhe të thejnët vërtetë, i shkonë mirë më mësumi në rrugë këta njerës sa janë gjallë. Dhe po të nderojshin sa ishte gjallë për kujdesimi për ta, ndoshta, do të kishin edhe sot gjallë. Shteti nuk ka të tregu për kujdesje. Prandaj vlozën e motra, të du njerëzit edhe gjallë, e të nderojnë e të respektojnë edhe të vdekur. Po e përfundojnë me një mesaj, dhoshtë zoti, që për pilus e librat muzikës, e fusin këtë familje, bashkë me Ibrahimin në librat e artëshën të muzikës shqiptare. Fëmijët tonë kanë shumë që ka me mësu, për Ibrahim Sejfën, për familjen e Sefë Meqanit. Ky ka qenë pavaroti jonë. Në qovë se Italia krenohet me pavarotin, ne për jetë e mëtë do krenohemi me Ibrahim Sejfën, me Osman Sejfën, me Sefë Meqanit, me Beqen e Mamë, me Bacin e Merë e me gjithë ka familje. Fëndirit shumë, gushnime gjithëve e për jetë e mëtë qovë emri i lartëshëm Ibrahim Sejfës. Fëndirit shumë.